ajo është vetëm 15 vjeçe. Vazhdon shkollën e mesme si të gjithë bashkëmoshatarët e saj, por ajo ka një pasion të cilin synon që ta çojë përpara dhe që duket se do ta vazhdojë gjatë në jetë pavarësisht zgjedhjeve të saj profesionale. Sonja Mustafa nga qyteti i Durrësit ka hapur ekspozitën e saj të parë titulluar Frymjete. 25 vepra arti në pikturë, grafik, të realizuara gjatë viteve të fundit, kanë ardhur për publiku në ekspozitën që Sonja ka hapur në mjetiset e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Sonja tregon se për këtë eksperiencë ka punuar plot 3 vite dhe është ndjerë mjaft mirë që publiku e ka mirëpritur. Kjo ekspozitë realizua duke punuar, dhe më thënë kam punu 3 vjetë me pikturën, dhe duke marrë temat të ndryshme, me pejsazhe të ndryshme, dhe me kam punuar dhe me akrilik, me bora pastele dhe me laps. Sa piktura e prezentuar për publiku dhe si e një ndjerë gjatë këtyre ditve të ekspozitës? Jam prezentuar 25 për piktura dhe jam ndjerë shumë emocionuar. Do vazhdoje, shikon veten në rrugën e pikturës, apo do të ngele thjesht një pasion? Unë thjesht mendoj se kam si pasion, më thënë një punë që e bëjnë në kohën e lirë për të ndjerë më mirë për vetën time, dhe mendoj se do të praktikoj dhe do të përmisoj më shumë. Një mbështetje për të ka qenë dhe nëna e saj, e cila e ka ndjekur në çdo hap dhe që do të ndihmoj që pasioni për pikturën të shoqërojë në jetë, pavarësisht se çfarë drejtimi do të marrë ajo. Në momentin fillestar që unë e kam çuar në kurs për pikturë, e kam çuar thjesht për të arktuar, për të nxjerrë energjitë negative. Nuk e kishin fare në mendje që ne do hapnim një ekspozitë personale të Sonjas, ose që do vazhdonte me sukses punën e saj. Dhe momenti fillestar, Sonja ka vajtur, nuk dinte të bënte edhe një vizë. Atje u pa që Sonja kishte talent, puna e parë fillestare ka qënë diçka e thjesht, një lule djeli, kur u këthyën shpi, nuk shkoj më tha. Dhe unë i thash, do shkosh, sepse ti nuk do bësh një piktore, thjesht ti të heqesh energjit negative në kohën e lirë. Kur vajti herën e dytë me një punim më të realizuar, herën e tretë dhe në vijim, çdo punim që vinte më i përmirësuar i Sonjas. Kështu që çdo herë që shkonte me dëshirë dhe me pasion. Do ta vazhdoni ta orientoni rreth botës së bukur së artit dhe konkretisht rreth pikturës. Mendoj që në të ardhmen Sonja do vazhdojë, mund të vazhdojë dhe një profesion tjetër, shkollën e lartë ta vazhdojë në një profesion tjetër, por pikturën them që nuk do ta lëri më njan. Sepse e shoh shpirtin e Sonjas lidhur me pikturën ngushtësisht dhe në çdo pikturë ajo shpreh diçka më speciale dhe më të veçantë. Me një larmi ngjyrash dhe formash, në pikturë surrealiste dhe kompozime, sjell nga bota shpirtërore një vajze vetëm 15 vjeçare. Ekspozita e Sonjas të ndihmon ta shohësh jetën plot ngjyra.